Të dashur dëgjues dhe teleshikues të radio televizionit Iliria, mirë se po takohemi sërish me emisionin ton dhe tuajin Ramazani me mergatën ton. Si çdo ditë që po jemi së bashku po ashtu edhe sot me mysafir special për sot kemi në lidhje virtuale nga Gjermania mergimtarin ton Hoxhën Imam Rejhan Islami. Besoj që Hoxhën e kemi në lidhje. Selamu alejkum Hoxhën dëruar. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jeni mirë dhe si po kaloni? Mirë, faleminderit. Faleminderit. Unë ju falenderoj për kohën dhe mundësitë që gjetët të jeni pjesë emisionit Ramazani me mergatën tonë. Ky emision është organizuar nga Radio Televizioni Iliria për nderë të muajt Ramazanit që t'jemi ma për afer me bashkëdhëtarët tonë. Edhe njerë, faleminderit, Hoxhë nderuar. Unë të tregova që ju jeni në Gjermani, por anë tregojnë në cilin vend, në cilin qytet të Gjermanisë jeni ju atje? Po, ju faleminderit edhe për pjesën që ma të në bada, jam nderuar të ma pjesën e emisionit. Ashtu si që edhe në ndërruar dhe te, Gjermania ka 16 republika, dhe gjitho republik ka kërë qytetin e saj. Unë jam në republikën e Baden-Württembergut, me kërë qytetin e republikës pra Stuttgarden, e që qytetit që une jetoj me të dhe shërbesi imam, është qytetit kuatur Shvedish Gmund, i cili është e largë nga kërë qytetit në bërë të të Republikës tonë, a përstisht 50 km. Po, a ka shumë shqiptarë aty që jetojnë? Numërë saksisht të shqiptarëve nuk pasë, se o fjala nuk kemi aqë numër të sakë, mirë po dhjetë se kam e qindra familje të cilat e jetojnë në qytet dhe rëtim të qytetit familjeve ku jetojnë. Ju jeni imam gjamije dhe të njoftë juve që nuk pritoni më morë me shkenze, me ullumtime, pak përna interesan një historik i gjamis ku ju shërbeni aty në gjami. Kur është hapë, që sa vite, a është e keni t'juven të shqiptarve, apo jeni veqera, na folë pak për gjamin të lutën? Po, pa tjetër. Gjamia quhet Qendra Islame Shqiptare Lëvizja. Kjo gjami është formuar në vitin 2015 nga 7 antarë të gjamis të cilët kanë qenë, kanë formu kryesien, kanë dërgu letat në qytat për të shkojnë për të gjurë për vitin e gjamis, dhe nga atë, nga vitin 2015, pra, ka qenë në një objekt pasit të vogër, pastaj përsisht pas një vitit tjetër ka do në një objekt në të madhe se le përmbush nevojat. Ja, po i shofim, ishte shfaqen e fotografi e gjamis, të e shfaqen dhe njerë për sëri. Kjo është gjamia për që përfolnja, po? Kjo është gjamia që njeve po lasën. Për sa veta ka hapsirë hojës kjo gjami? A përsisht gjamia ka hapsirë për 100 vetë të punë, dhe se tani numëri i madhë e gjematinjëve, si do mështë në të në gjema, në të të paradive, është aqë i madhë, fa që nuk në zënë njëve si gjematë, ma nuk në fanë të njëve dhe si të redhu e sojna, kemi nevoj për një objekt më të madhë, që li i shërben të kjetit të në shqiptarë, Unë besoj që nësi ju pysh juve për numën e gjamive, a mune pak nga të regu që në kemi pas dhe emisionën maheret, por që nuk i kam pyjtë të gjithë, se për një Ramazan për 30 dit nuk mujmë gjithë imamet e gjamijave të kemi në emisione. A mune është më dalë një informat sa gjami të shqiptarve mund këtë tërsisht në Gjermani?
Për gjamit shqiptarve nuk kam njohuri, saktësisht sa janë, ndërsa në përgjithësi gjamiat afërsisht janë e 3.000 gjamia. Si gjamia në përgjithësi Gjermani. Ndërsa në Republikën të unjetëve janë e 5 gjami. Ndërsa në qytetin të lënë unë gjendem, gjamia shqiptarve është vetëm gjamia jonë, ndërsa gjamit tjera në qytetin të unjetëve pra janë 6 gjamit gjitha, 3 të komunitetit turk, një në shqiptare prajonja, një komunitetit arabë dhe një komunitetit shqiptare. Hoxha, në Gjermani ma shumë se 3.000 gjamia, a këto mund më kanë pjesa dërmuese ty gjamia të vogla, apo janë gjamia që nëzojnë se gjamia juve për duke të vogla, por 100 vetë nuk është pak? E ka gjamia të ndryshme, cilat komunitetit turk është aj që do më thonë ka aboni një sistemi, do më thonë një ndërtim të gjamiave, do më thonë me gjitha inventarin e nevojshëm që ka nevoj komuniteti i tjetë pra në vendin të tjetë. Për shemë gjamit të turqive janë aqë të mdoja, ka prej tjure, pra që janë aqë të mdoja cilat i përmbushin gjitha nevojat e komunitetit. Si për shembull, gjamin për burra, gjamin për dra. Pastaj e kanë edhe inventarin e mbrendshëm, cilën e përdorin për kërmeze, ashtu si që quajnë ata për takime, kanë edhe gusulhanët që i pastrojnë edhe gjenazët, kanë edhe solat, amfiteatë, kanë edhe aktivitetet e të më ratë. Të e në të tërgjë, ka gjamin të shqiptarëve po ashtu, cilat janë të të mëdhaja që mund të falen në ta, pra në to me mira vetë. Një po neve gjamia ku jetë, ato që të ashtë pra që 7 ditë ose tjetë që funksionojnë, ka qenë shumë e vogël, pa ne keme dalë me një objekt tjetër, mirë po për momentin, ato që të ashtë është ne hapësir e vogël dhe nuk po në mjaftonë sa që për kohët e namazit të bajramit, të më thonë, neve marrim e lokale me qira, cilat i shpërëzojmë, dhe të marrim tje, dhe më thonë, afërsisht 300-400 persona në qytetin ku në shpërëj e vesti, i e të thonë të ka vend të më kushën për të atë një të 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 Mashallah, faleminderit, hoxhë nderuam. E përmane që keni nevojë të zgjeroheni me xhami, por nëse ju japet mundësia që ju të gjoni një xhami tjetër, të ndroni xhamin, si janë mundësi të më hapë një xhami në Gjermani? Xhami e re? Po, xhamia e re funksionon shumë në letë, në konë të bohën dhe të aftohën 7 persona minimalisht pasë të paku dhe 7 persona i dajnë përgjithësi të tyre si që është kërëtari, sekretari, artatari edhe pjesë të më thonë e kërësi tjetër ka persona të bohën e formojnë statutin e gjamis që ka përmbajnë që para aktivitete që ka rizuale e kështu në rrallë e në nëshkruhën që të gjithë me dhonat e tyre personale dhe këto dokumente i dërgojnë në gjykatën përkatëse dhe vendin ku ata janë. Dhe si e tjilë, gjamia, dhe më thonë, komunës të gjukata e lejon një të tjilë, një gjamit të tjilë, nëse ndo të pasë parasysh, po një gjërë se gjitha gjamit në Gjermatin formohen si shëqata, dhe jo në emër të gjamis, pra si shëqata, mirë po në këto shëqata, ka të drejt komunitetit si praktikojt të gjitha rritet të tare pa asë një pëngjesë. Mirë po emër nuk e ka të gjamit, në dokumentacion, për poshë. Qasë me po një gjë e cilë neve nuk në atentonë dhe se funksionojnë në gjitha nevojët të tonë pa asë problem nga kompetitë o fjallë nga organës kompetitë të vendit ku e dhe Shë pasaj të këtë gjamia, faktorë të ogja dhe funksionojnë me nevojët të tyre ashtë të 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 Në vëshofim në gjamin në juve pama të me gjemat plët, elhamdulillah, po ashtu edhe ju vetë po potencioni që keni nevoj për gjami, sepse 100 veta që i nëzën gjami e dikon, nuk mi afton se numri malë të interesum.
Tash, kjo po kallëzon pak që shqiptarët ku jeni ju aty në Gjermani, në qytetin tuaj, janë praktikues, po do të pyes në përgjithësi shqiptarët që janë në Gjermani, sa janë praktikues që praktikojnë fen, shqiptarët në Gjermani, normal të pas parasysh edhe punt, tash më pyet që edhe me çfarë punësh konkretisht merret, tash pak ka ndryshu, se mërgjimtarët për porën morën më shumë me punë krahu. Tash, elhamdullah, falenderojmë Zotin që ka ndryshu punët. Ashtu është. Ashtu është. Një gjatë deshta me potensu para se më putë në temën që normalit. Ju e dini se nga viti 2016 është të duke të të fanë për balkonin për e mëllorë, dhe më fanë marja e vizave të punës, dhe emigrimi për Gjermani. Andaj, që nga ato vite, dhe më thonë, ka shumë shqiptarë të cilët faktikisht e lanë vendin e tyre dhe vijnë në mëbatin tonë. Mirë, po një gjë shkasht shumë e mirë që neve ku jemi këtu u asigurojmë të tjerëve, dhe më thonë, organizimin e jetës e parë. Që do në të thotë, në Gjermani, ai i ka gjitha mundësitë e jetesës që ai ka nevojë. E ka punën, e ka manesën, gjitha elementet e jetës që ati nevojitën, i ka mirë po, si komunitet që ka të tasë, në një qytet, si kur që jemi neve, Gjamia është ajo që i përmbush nevojat e komunitetit në gjitha aspekt që ata ka nevojë, nga se gjithë kohën pra duke punu, duke e punu për materialem, dhe nëse nuk kemi diçka që e mbushim shpirtin tonë dhe dashurinë të Zotit, dhe me dinde o përkushtim dhe ti, besoj se nuk janë te që njeriu me e onë venin e ti nëse nuk dhe më thonë ardhë, o fjale ardhë për një jetë matë mirë në Gjermani, se ku dhe që tjenë, dhe nëse nuk e ka mundësien për në uqshirë dhe shpirtin e ti, ashtu se gjithonë me regullu edhe tarmën e ti, që është fjalla këtë botë, atjetës të neve mendojmë që me e regullu edhe punën e botës tjetër që është angreti, andaj me i botë të dyja të bashkë, dhe sfaj se, edhe jam i bindur se ajo është më e mira për të të njëri. Dhe neve si Gjami, pa që jemi në shtetën tonë, besoj se keni mundësi me i pa dhe në fotot të cilat qipen, keni aktivitetet të ndryshme, të cilat, në shqiptarët, lezërit tonë, mërëve tona, janë të bashkuar dhe kemi mundësi që të bëjmë shumë së bashku se që organizime aktivitete të mëra. Ramazan veç e pasit fshi Gjamin, elhamdulillah, po gjendruar ju e pramanet maharë që ka 3.000 gjamia gjithsejt në Gjermani, po në qytetin e juj. Gjamiat me gjamia, a kanë bashkëpunim në mezvetja, koordinohen për aktivitete, si janë raportet juve në mezvetje? Shumë pytje interesante. Në qytetin pun jetoj, si që përmenda, egzistojnë 6 gjamia, pra 3 të komunitetit tërë, një e gjamia shqiptare, pra komuniteti bosnjak dhe komuniteti arab. E gjitha këtë gjamia, që të tash, pra kanë kryesit gjamiave, kanë kryetarë, kanë bordin. E këto gjamia, të gjitha jënë të bashkuara e zbeti, dhe gjitha këto gjamia e kanë një përfaqësues, i cili i përfaqëson komunitetin musliman në komunë. Andaj, komuna e qytetit ku jetoj, dhe më thonë edhe një prej antarëve të kryesisë në gjamisë tonë, cilë është në bordin e komunës për integrim, pra, adaj është pjesëmarrës në komunë dhe komuna, gjdo dhe mdim në aspektin fetar islam që kemi nevojnjeve, ata e shvetojnë të bashkë dhe morin në interesin tonë, dhe aktivitetet e përbashkëta mes gjamive, kene mundësi me i pa të fundi ishin në më vonë të komunitetit tërë, në tri gjamit që kemi në qytet, kur ishte profetësia e Mehmetit, që kemi mundësi me i ka dhe fatët në papadija tërë, në më vonë kemi i ka
vizit e të me ditë tërë dhe kemi e shprejnë mushlime për mundurit të tyre në tërmet për aftësit që ju ka ndohë e kështë më ranë. Pra, pashtu kemi edhe aktivitete të ndryshme të cilat të gjitha të i organizojnë së bashkë. Një prej aktiviteteve shumë interesant që është në vendin tonë, është dita e kulturave që organizohet në Gjermani. Kjo aktivitet organizohet gjdo vit, në të fund ka muaj 8 orë, gjdo herë, kjo aktivitet organizohet pra në kodrë të komunës, dhe gjitha komunitet, jo vetëm të që përmen në shqiptar arab, është një dërë, në kodrë komunitetet tjera që jetojnë, të gjithë të bashku në një hapsirë, në të madhe në kodrë qytetit, gjithë se cili prej njeve ka si që duhet tezgën e ti edhe promovon vlerat e ti dhe më thonë neve si shqiptarë të gjithë së bashku daljen brakat edhe nanat edhe motrat e tona dhe tjetë e tona përgadisin ushqimet të ndryshme si qenë lija, pite, kandjet të ndryshme tira, rotet, veqe, bala, e kështu në radhë. Ma brehoq, ma brehoq, më si përmen në shime tash, ma se që të flinë atë. Po, të lutën. Edhe gjithë të bashku, pra, të dalim edhe i promovojmë vlerët tona, e one, kërësi, dhe më thonë, me gjematin, veqe, dhe më thonë, roba këmëtare, si që janë tirqit, edhe lisi, edhe bojnë foto, edhe hajnë. A mos e keni plis, mos e keni plis aty afër dikon? Kemi plisa. Për momentin këtu jam në shpinë, nuk jam në gjami, mirë po kemi plisa në gjami të cilët e neve i këndosin për rast në të ndryshme. Se dershta me po hoxhën me plis pak, po masi se pas ka ofër plisin e pas ka në gjami, këtu në këta dy shqiptarët, oh, mashallah. Apo nga tregon tash, qysh ju presin Gjermanët, kur i shohim me veshë kombëtare, jo shqiptare, që është e presin këtë traditën shqiptare? Me thonë të drejtën, është diçka interesant edhe nuk kisha mund me e besu, veç nëse mu kishë thonë, kjo që unë do të them. Ju e dini se neve e bojmë një rëndoj në përshqimit i quhe për pleskavica, ose hamburger, ose si dush qyqë, ose si dush uaje. Neve kemi specialitet atë ditë, me gjitha specialitetet e tjera që neve i këtabistim, dhe jo vetëm Gjermanë që është dishka interesantë dhe pa farë që ta fjallet kush neve i këtabistim, po ndodhë që dhe komunitetet tjera që anarë dhe ata për të ofru, të më thonë, ushqime tradicionale të tyre, vinë edhe porosisin të këne edhe kërkojnë gjanë e cilat neve i këtabistim. Për ndryshe... Më falë rëgjia, nëse ka prapë këso foto me veshë kombëtare, me tradicionale, herë pas herë në e transmitoni ju lutëm. Urnoni hoqë? Po, për ndryshe, dhe më thonë, neve si komunitet shqiptar, jemi ata cilët mbesim të fundit që e mbyllim atë tesë dëmëtojnë, se të nga të kesat të shumë të atë e resa, të thonë, në hargjohet gjithë ato në hargjohet gjithë ato ushtime dhe gjithë ato specialitete që e kemi po, gjithë njerëzit e tjerë shkojnë, të më thonë neve në zetë tjere që është të fëllë duke e përfundu dhe duke u largu nga dalet të gjithë, jemi ata që i përdorim të mundësi që na je pështetë në kavon, të më thonë edhe zotin e ka lidu, të të uknashtë të të bashku, edhe pse jemi në mërgatë, jemi në një vend së të huj, neve nuk të nguhen një ta organizoj jetës tërë, fetare, komptare, në asë një të njërë të vetë. Të më thonë gjithë që neve dëshirojmë, pra normal ato që i lejon ligji, nuk bojmë gjonët të ndanume, kemi bashkëpërës të malë, si me komunën, si me gjamit e tjera, e kështë në. Lojë ndëroft, po hoqë ndëruar ju në Gjermani, gjdo gjami që e përmenën të fillim regjistruat si qender unioni shqiptarë kështu në këllë jemra, apo? Emërtimi i gjamis mund të jetë në qëpar do emërtime që të dëshëranë, të zakonisht emërtojnë qendra islamë në shqiptare, të qendru,
A ka shumë, kështu tash, mu pëmë intereson të ju e përmana se gjithë që andër e ka edhe këshillën e vetë, bordën e vetë, bashkëpunimet e këtyne këshillave, këtyne bordëve të qendrave në mëzveti. A mund është pak më në njëftu për këtë? Pa tjetër, unë mund të plasë, dhe më thonë, podër të qytetit, dhe shtabë të republikës, edhe përse jam i ri të në Gjermani, faktikisht që dy vite e gjithë faktikisht, nuk më i me ditë gjithë të gjonët, sepse nuk kam qenë qyshin nga fillimi i formimit të gjamis, mirë po jam takuar shumëtën e rasteve në kryesin e dhe më thonë të gjamisa dhe gjative tjera, edhe podër të qytetit tonë, podër të republikës, podër të unionit të bashkisë tonë. Këtu me bo një skarim. Sikur në Kosovë që ekziston bashkia islame me qillat e veta që nëse nuk ka bëjt dhe pun janë i 4-4-4 qillat e bashkisë tonë në Kosovë, që ashtu është edhe në Gjermani. Pra ka unioni i qendrave shqiptare islame në Gjermani. Pastaj, afërsisht, jo të gjitha republikat kanë, që i përmendë në 16 republika, kanë degë të tyre, pra filialet të tyre, ose me të këshillat e bashkisë islame. Dhe këto këshilla i përfaqësojnë, dhe më thonë, janë të antarësuar në unionin e qendrave islame. E tani, në kuadër të këtyre këshillave, në kuadër të republikës, dhe më thonë, antarësohen xhami të cilat hapen. Edhe, ku ka mes do më thonë gjamive që egzistojnë podër të Republikës, si që është qyteti jonë pra me gjamit e Republikës, faktikisht egzistojnë një punë 5-16 gjami në podër të Baden, një të Degur, që të nështëta, e që gjitha gjamit mes vete kanë takime, mështë me thonë mujore, po ka takime të shpeshta, s'ka kundjetore që i shfaqin aktivitetet e tyre të ndryshme, projektet e ndryshme, e kështu më rovë prandimohen dhe japin ide, shkëmbejn, dhe më thonë përgojat të ndryshme, e kështu më rovë e që egziston pra një union i cili në përfaqëson neve përgjësi, dhe se e ka një harmoni, ka një bashkonim, ka një solidaritet, e kështu më rovë në vetë, dhe nuk kemi, dhe më kam, probleme, nuk kemi gjonat cilat në e priqin që ti. Po, a këthejmë pak të gjamija, më na folë pak për aktivitetet që ju i zhvillani në gjamin tuaj qofsh në ato fetare, po dhe nëse ka dhe kulturore, tradicionale, këto që i përmenat edhe jarë gjamija. Po e në interesan pak për aktivitetet shtesë që ju i keni në gjami. Sa i takon aktiviteteve, se temi të dojnë prafej aktiviteteve fetare të gjaminja, dhe më thonë, aludon për aktivitetet fetare, në gjami falën kohët, azit, pashtu falën të mazit gjimaz, dhe tani pra falën të mazit i karavive, e kështu në rrëtë të në aktivitetet, që bëhën ndoshta në gjithdo gjahin. Ajo që neve e kemi si aktivitet, dhe më thonë pak më ndryshës të nga ajo që jemi mësu me po në Kosovë, gjamija jonë, pra qenë rektam në Shqiptare, në Lëvizja, në Shqiptare, në Shqiptare, e kemi një aktivitet javor, i cili është pak ma interesant. E që neve në gjamin, pra burat, kemi specialistë të cilët përgadisin skarë të gjamis, përgadisin ushqem ditën e shtuën, nga se dita djelë të ushqimit, dhe gjithë të bashkë në gjamin atë, dhe më thonë e falin, jansi, nësë aksionën të shmëvarët të i kohës, në të shqimit të aferës, ditën e shtuën pra, dhe në pasaj, pasi e palmiatien, bëhet në gjerat dikur 20 dhere në 30. Pas të gjeratës, të akojmë të gjithë së bashku, pra ushtimit, ofrotët, sërvotët, shtrojët, gjami, edhe burët e përgatisim, pasaj e kemi edhe kondin, ose gjami, nëse pjesën e grave, e që edhe grave, nëherë njërë, neve ju përgatisim përshqem, edhe ju trojmë atyne, edhe hajmë gjithë së bashku,
Edhe pastaj, pasi e përfundoj ngronin ushqimit, është një takim që quhet takimi me hoxhin, apo çaj me hoxhin, dhe më pastaj, në më thonë, gjemati parashtroj në pyte të ndryshme e që unë jam atë për të përgjigjë dhe për të po tema të përgjigjë dhe do të të komunitetit që njenë të shqiptar të që jenë me. Mirë hoxhë, Allahu ju ndërovë që është përbleft për këto, por një diçka nuk më pëlqej, që ajo e dyta që ishte që burat me përgatit të ushqim për gra, ma për hoxhë që tani edhe në Kosovë në ashtin me përgatit gra të ushqime, na nuk dim. Po ta është pyës diçka, hoxhë ndëruam ju përveç aktivitetet në xhami, për na interesant pak edhe bashkëpunimi që i keni ju me institucionet shtetërore aty apo komunale si me qujtë, a bashkëpunoni në kontribut në fushën e fusha sociale? Staj të kanë bashkëpunimit me komunë, po du me thonë se kemi një bashkëpunim të jetë të mirëfillës. Të thash ka personë në cilët e përfaqësojnë do të komunitetin muslimat të komunë, dhe ajo që është interesant se një personë letë në emër të gjithë gjamiave në komunë. Që mësë me pasë dhe më thonë sërkimet të ndryshime në komunitetit, gjitha kryetar të gjami dhe ka marë një vendim, edhe një person e përfaqëson vendimin e komunitetit muslimat të komunë. Në dhe komuna pastaj e merë vendimin që dheve në përshtatët të komunit. Kjo bashkëpunimi i parë, bashkëpunimi i dyrit, kjo kënë përgjësi, dërsa bashkëpunim në veçanti, ashtu së qëtash, është edhe një person nga kryesia gjatërëtëron, që është rëna integrimit të, të më thonë, bordën integrimit të rinis në komunë. Gjithashtu, ajo që është interesante e që nuk kam dëgju për jetë dikon tjetër, është se komuna e rajon e ka një qendër e quajnë qendra e mirë së ardhës, ka Wilcom Center, kjo qendër Pra Wilcom Center, kjo qendër, që është e komunës, po e shtetit, në ka ofru neve si komunitet shqiptar, në ka ofru një zyrë, që në këtë zyrë, dhe një person i cili ka shumë përvoj, dhe më thonë, në mbushen apo përtimin e dokumentacionit, që ndronë, pra shqiptar, bashkë me muaj, ditën e ejte, gjitha përte pra, shkojmë, atë në Wilcom Center dhe vijin njerëzit të cilët kanë nevojë për plotësimin e dokumentit. Dhe ne në atë zyre atë jo plotësojmë të gjithë njerëzit dokumentet e tyre që ata kanë nevojë sepse dokumentet paksa në Gjermania të më honë të lëmaj që vije dhe më honë ka nevojë për dhimët. Jetët andaj, komunën a ka do neve në zyre dhe neve ju ofrojmë gjdo kujtë që ka nevojë shërbime, të plasime në dokumentave të ndryshme, gjetjen e punve, mes njërë tjetëve, e kështu në rratë, gjitha këto përbohën pa pagjes. Dhoho, ju ndërovë të hoqë, ndëruar, po atë lasin pak për rinin, hoqë. Përveç që një aktivitetës që i përmenë të bim me hoqë në gjamia, të ju në gjemati përgjithshën, po a kënë diska aktivitetet të veçueme për rinin në gjamin tuaj? Pa tjetër se kemi, aktivitetet janë si për gjinin maskullore, ashtu dhe për gjinin maskullore. Dhe më thonë, une kujdesen për gjinin maskullore, ndërsa bashkëshorët e ime kujdesen për gjinin maskullore. Ato që, ajo që, dhe më thonë, neve e ofrojmë është të e kusim, ashtu e që në kusim, e mësim besimit e mbojmë. Dyherë në jatë, pra njëherë në jatë të gojë, ndërta një ditë tjetër spjegojmë dhe më thonë lezimin e Kur'anit, regullat e ti, bukur lezimin e kështë më rrallë dhe fëmijët të cilët dhe më thonë nga moshat të ndryshme nga 7-8 vite e kështë më rrallë e deri sa 7-8 vite dhe më thonë në dhinë atyre dhe prezentorin si të vajzat të shkollet e jetë pra të shkojnë fejnë, tënë edukatën, tënë ledimin e Koranit, tënë sjellin, morale, edhe qëtë gjohë që atyme ju në vëjtët, në vëjtët, në vëjtët, në vëjtët,
të dashëm dhe u aftu atyre vetëm e vetëm që ata kanë gjejt, dhe më thonë se kanë gjithë dikon prodhër se jetojnë në vend të largët, të flitet atyre shqip, të sërgohet atyre dhe gjithdo gjo që ata ka nevojt, të njohin ata gjuhën e tyre, të njohin ata e zotin e tyre, të njohin ata ose të njohin traditat edhe zakonet e vendit ku jetojnë, e që të jenë të gjatë që të shpëdum një jetë në tutje. To e në aktivitetet fetare. Ndërsa aktivitetet, si me thonë aktivitetet sportive, e dimrit për shembull ka vendet të ndryshme për skijen, që neve bojnë, dhe më thonë, me rinin të kamis, mirë e me, dhe më thonë, banë më për skijen, persona të ndryshme, kush të shqeron, dhe të bojnë të gjithë në ambrellën e kamis, dhe talim, të gjithë bashku në skijen, për të i kalu e ca orë të kanëshme të gjithë të bashku, dhe të shtu, dhe më thonë, hajnë edhe pipë edhe dozim, të gjithë të bashku. Të e ndimit, dhe sa verës, aktivitete ka të ndryshme, për shembull aktivitete për tyre që kemi e ba, për shembull ka qenë edhe ciklizme, të cilin e kemi ba të gjithë me bicikleta, dalim edhe shëtitim në vendet saktume, në të ndryshëm, e kështu me radhë. Po ashtu, dalim, organizojmë, të në kanë për në dalë ambient, në hapërat, në forti, në skarën me vete, pasaj lodrat të ndryshme, si kjanë shigjetimi, futbolli, e kështu me radhë, luajm të gjithë të bashku, falë, për të tim, edhe kandojmë, qaste të kanëshme, orë të shumë talë që atë ditë të ka prej në gjithë të tjere kamje, të gjithë të bashku, dhe të se kemi mundësi me i falën pra të dhja tje, që kalojnë po gjindëruam nuk në zonë asë gjo nga ajo që neve kemi nevoj me to. Po, falemderit. Kësmet mas bajramet, ma qënë vizën të vedhën qëto aktivitetet, se edhe në kom qeshë është dhe më dalë me shetit ka pak. A po në pysë diçka se minutat e misionin tonë vetëm që kanë arritë fundin, po na po e zhosim edhe pak i lutëm. Kështu, hoxha kohën e lirë, si e kalon? Ta ndrova temën pak, apo? Jo, nuk është problem. Kohën e lirë, unë e këmë, të më thonë, e shprehin me një ka dëshmëri të ndryshme, pra e përmenda se ditën e enjte, e mirem, të më thonë, me nevoja e komunitetit tonë që thash në Telkom Center, ndërsa ditëve të tjera, kur kam unë kohë të lirë, zakonisht shkoj dhe i vizitoj shqiptarët në punishtet apo në bashkëshill. Ua, masha Allah! Hoxh, po a bon diçka për fund me kërku diçka për i teje? Në nifën po nuk di, unë e së të kam dëgju, që më falë mas teje, nuk së kom pas rast më falë mas teje, nëse thamë a bon me në agnu një pjesë të Kur'anit për fund dhe të mbyllim emisionin me diçka nga Kur'ani, a bon? Bon, nuk është. Am lejon që ju rrini në linje, regjia mos në shkëpët një linje me Hoxhën, a banu dhe të përmbylli emisionin, pastaj ju të në një pjesë të Kurani dhe me këtë edhe të përmbylli të emisioni, a pajtojnë me mua? Nuk është të. Allahu ju ndroft. Pra të dashur dhe gjuës dhe të leshikues të radio televizionit i Liria, ishim me imamin nga Gjermania, bashka dhe talin tonë në Rejan Islami, cilësht imam në Gjermani. Deri në takimin e radhës, por musun dani se hoxha do të nahnoni qka nga Kurani, unë ju përshëndes, pace dhe selame për juve. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' allaha wa rasulahu faqad فاز فوزا عظيما إنا عرفنا
وعرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.